Tek sa lyhen fasadat e jashme të palateve për të treguar që punohet dhe që çdo gjë është në rregull, ajo që bie fare lehtë në sy, janë trotuaret përgjatë rrugës Aleksandër Goga. Kjo është një nga rrugët kryesore në qytetin e Durrësit, ku si pasojë institucioneve si prokuroria dhe gjykata e faktit që gjenden në të, lëvizjet e qytetarëve janë shumë herë më të shpeshta se në akset e tjera. Por pllakat që kanë lëvizur mbi këto trotuare dhe posetat e hapura e kanë vështirësuar së tepërmi lëvizjen e këmbësorëve. A keni vështirësinë e kalimin e këtyre trotuarëve këtu? Po patjetër, sidomos mosha jonë që jemi moshe thyme kemi. Pse keni vështirësinë? Po kemi se gropa gropa. Shive? Ja, ju e shikoni vetë. Pa rregull. Desa të rregullohen, desa të bëhen tamam. Vështirësi jemi për ne që vujmë. Pse keni vështirësi? Në çfarë gjendje janë këto trotuarë? Cila se mjerushme, shifë e shkruj. Shumë keq, s'ka ku shkoj, ja shifë. Trotuarët janë bërë për të kaluat njerëz, jo karrika, tavolina. E shifë vetë, gjitha i bërë një vardi madhë që bërë për popullin, nuk bërë për lokalet. Po kështu janë të rregulluar trotuaret? Disa po, disa jo. Ja. Ndërkohë që taksat i vilen deri në qindarkën e fundit qytetarëve dursak, nga pushteti lokal për këta të fundit nuk janë krijuar as kushtet më minimale.